Ky është Vasil Buzo, 67 vjeçari, i cili 3 ditë më parë në takimin që kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zhvilloi në Pogredec, u godit nga bodyguardi i tij me grusht në bark. Në intervistën ekskluzive për televizionin Sot 7, ai tregon se çfarë bisedoi me Lulzim Bashën dhe çfarë i tha në vesh, gjë e cila më pas solli edhe reagimin e bodyguardit të Bashës. Unë godit e takova, edhe më tha si je, mirë thashun, i mirë. Më datën 16, thashun, e di që kemi protestë. Po më datën 17 nuk e di thash. Ai më tha që kush do ta marri? Unë do ta marr, thash, kush do ta marri? Tha, populli tha. Cili popull thash? Ti thash. Ti thash, më dha rrugën e kombit 300 milionë euro thash. Plus asaj thash, mora edhe 4 veta në Tiranë thash. Atë në këtë kohë u spasua pas ai. Në momentin që u spostua, ti ke bërë një veprim, çfarë ke thënë? Unë nuk e thash asnjë gjë, ai bodyguardi tia që në krah të kundërt, erdhi dhe më shty më goditi. 67 vjeçari tregon se grushti i bodyguardit ishte i fortë, por ai është tërhequr mbrapa, pasi në të kundërt do të kishte rënë në tokë. Goditi, ka goditur në bark. Po, këtu. Ishte i grushti i fortë apo ishte kështu? Po, u spasova unë sa grushti i fortë, mos ishte spasuar mbrapsh. Grushti do binje në kokën tonë. Unë nuk dola për asgjë tjetër në këtë shesh, vetëm se për t'i thënë atë se çfarë i thash Lulzim Bashës. Unë nuk kërkoj asgjë dhe nuk kisha asnjë lloj qëllimi politik, thot Buzo. Ti a ditë pse kishe dalë këtu? Për t'i thënë pikërisht këtë gjë. Po, pikërisht vetëm për këtë kam dalë, as për gjë, as punë kërkoj, as gjë kërkoj. Vetëm për këtë. Nuk është se kishe e bërë këtë për bindje politike apo për jo, gjë tjetër. Jo, s'e bëra për bindje politike. Thjesht ashtu e ndjeva, ashtu. Vasil Buzo përfundon duke thënë se do ta ndjek çështjen edhe më tej. Ai tha se po mundohet të gjejë një avokat për ta paditur Lulzim Bashën, por e ka të vështirë diçka të tillë, pasi nuk ka para për procesin gjyqësor, por një gjë është e sigurt që ai nuk do ta lërë me kaq. Fortuna.